Ministri i Turizmit Blendi Klosi paralajmëroi se një paketë re ligjore do të kalojë së shpejti në kuvent me qëllim zhvillimin e ekonomisë së detit. Synimi është për ta bërë Shqipërinë konkurruese me shtetet e rajonit në fushën e turizmit. Të përfitojmë dhe të shfrytëzojmë mundësit e mëdha që kemi nga ky pozicionim strategjik në zonën e Adriatikut Jonianë dhe pastaj në gjithë zonën e Mezeut dhe nuk ka dyshim që kjo politikë e re na kërkon që të bëjmë gjithmonë e më shumë thirrje dhe këtu besoj të gjithë kolegët e institucioneve pranojnë për të kualifikuar një brez të ri që jeton me det. Nga Durrësi ku pati një takim me operator turistik, Klosi tha se legjislacioni do të mundësojë një paketë të plotë turistike për të gjithë ata që do të zgjedhin Shqipërinë. Tashmë ne kemi ratuar 4 ligje të reja që kanë të bëjnë me turizmin detar, me heqjen e TVSH-s për jahtet dhe marinat regjistruar. E më pastaj me ligjin e ri që do të ndërtojmë dhe të miratojmë së shpejti në parlament. Por është një strategji të paktën 4-5 vjeçare që duhet ta ndjekim me shumë rigorozitet që të futemi në konkurrencën e madhe që ka rajon. Drejtoria e përgjithshme detare ndërkohë bëri me dije se ka nisur punën për ndryshimet e procedurave të regjistrimit për jahtet që do të mbajnë flamur shqiptar.